besoj që rasti i djeshëm është një rast kuptim plot i sjelljes si pas legislacionit përkatës të vëndeve aleate të Shqipëris për të marrë në konsiderat. Dhe unë mendoj që edhe pse këtu në këtë salë dhe në këtë foltore sot u risoll vendimi djeshëm i sekretarit shtetit Blinken, leta lem aq të bukur si është vendimi i sekretarit dhe të mos hymë në asnjë lloj komenti dhe në asnjë lloj nuance të atij vendimi, sepse është aq i bukur siç është ai vendim dhe aq i rëndësishëm siç është ai vendim dhe secili ta lexojë ashtu siç është vendimi. Dhe unë mendoj që ne duhet kuptojmë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë zgjedhur këto lloj instrumentash për t'i dhënë mesazhe vendeve përkatëse, demokracive përkatëse, nuk ka ndodhur vetëm në Shqipëri, sigurisht që para pak kohësh mbaj mend kryetari i parlamentit të Rumanisë u përcaktua nga sekretari paraardhës i shtetit për që ndaj pjesë e kësaj liste të zezë të Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe që ne duhet që ta respektojmë si tillë, dhe natyrshëm që drejtësia na duhet bëj detyrën e vetë, dhe këtu bi dakord me atë që tha dhe Zoti Gjoni, si përfaqësuesi i opozitës parlamentare, sepse në fund fundit janë çështje që i takojnë drejtësisë.